nga poetja Ermira Ifandi vjen për ju me poezinë Rrugica me Jasemin. Rrugica ku u njohëm nuk është më. Në vend të saj është ndërtuar një shtëpi e bukur, rrënjosur themelet mbi kujtimet tona. Në oborrin me jaseminë, dy fëmijë luajnë kukafshehtas, mbi tingujt e një dashurie të dikurshme. Në të njëjtin vend, ku ndjenjat tona çelën sythet e dashurisë. Rrugica ku u njohëm nuk është më. As ti nuk je. Në oborrin me jaseminë ka gjurmë puthjesh.